10 fëmijë janë drejtuar javë të fundit në urgjencën pediatrike si pasojë prekjes nga virusi Coxsackie, ose si që njëhet ndryshe së mundja duar, këmb, goj. Rastet nuk kanë munguar as në poliklinika. Mjekët pediatër thonë se së mundja është e përhapur kryesisht në moshat pediatrike. Është një sëmundje që ne e hasim shumë shpesh në përditshmërinë klinike. Është një viroz shumë e shprehur e fëmijërisë, zakonisht vjet rreth në fëmijë të cilët frekuentojnë ambiente së bashku me fëmijët e tjerë, për shembull në çerdhe dhe në kopshte. Grupi mosha më e prekur është 0 deri në 5 vjeç. Rastet të rralla janë të fëmijëve mbi 12 vjeç edhe tek adultët. Por cilat janë shenjat me të cilat nis sëmundja? Simptomat fillojnë zakonisht me temperaturë, e cila duket sikur nuk qetësohet, në fillim prindrit shqetësohen, temperatura duket e lartë, e pamenaxhueshme, fëmijët janë të grindur, lezionet fillojnë shfaqen te pjesa e brendshme e gojës, tek pjesa e brendshme pra tek e duarve dhe tek shputat e këmbëve. Prandaj quhet edhe simptoma dorë-këmb-goj për shkak të lokalizimit që ka në organizmin e fëmijëve. Nuk ka medikamente dhe asnjë vaksin parandaluese kundër këtij virusi. Zakonisht nuk ka nevojë për mjekim, pra mjafton një hidratim i përshtatshëm, sa më shumë lëngje. Kjo është këshilla që ne japim prindërve. Dhe e mira e kësaj simptome, e kësaj sëmundje, është sepse në momentin që fillojnë të shfaqen lezionet, temperatura bie. Transmetimi i sëmundjes sipas mjekës është nëpërmjet kontaktit. Ndaj ata rekomandojnë izolimin e fëmijëve në rastet e infektimit, pasi sëmundja mund të transmetohet tek të tjerët. Coxsackie u shfaq masivisht në Shqipëri në vitin 2021.